Që e ka qifte që unë i një shumë, që sot jenë të martume dhe nuk s'kan raporte me njoni tjetrin heqë dhe besoj që edhe te i denë dhe i dim. Entela, pse një qif vazhdojnë të jetoj bashkë për derisa nuk ka raporte të shëndosha dhe mba dje duhet përfundoj me një divorc, me përshësi si burim kryesor që mund të ketë radhtin, apo mashtrimin, apo gjërat në gjajshme? Po, nëse më lejon, e gjamu duhet të anis me disa statistikat të vogla, në fillimin e viteve 90, ne në Shqipëri, në 100 martesa, 8 shkonin në divorc. Ndërsa, me statistikat e vitit 2021 nga instati, numri i këtyre çifteve që shkojnë në divorc ka kaluar 24.6% ose më saktë 1 në 4 martesa, më fani shkon në divorc. Dhe kur i kam pyetur dhe unë në studiot avokatisë dhe avokat të ndryshëm se cilat janë arsyet kryesore që i çojnë familjet shqiptare drejt divorcit, në shumicën e rasteve ata kanë përmendur dhunën, ka shumë dhunë. Dhe së dyti përdorimi ose përdorimi rrjeteve sociale po bën kërdin në shumë raste, shumë çifte shkojnë drejt divorcit vetëm pse dikush të ka shkruar në Facebook ose pse nuk më jep passwordin e Instagramit. Dhe tani ndër arsyet që unë gjej se i bojnë të rrin bashkë pavarësisht se midis tyre nuk ka kujtuar ndër veprimi qoftë shpirtëror, emocional, komunikuese kështu me radhë, mendoj se në njërën anë që ndron fëmia ose fëmijët, shumë gra shkojnë deri në të themi në vetë sakrifikim, kuptimin figurativ të fjalës, pra vetëm e vetëm sepse kanë fëmijë dhe pranojnë çdo gjë, durojnë çdo gjë, falin, le të themi. Një arsye e dytë lidhet me arsyet ekonomike, me mungesën e pavarësisë ekonomike të gruas, e cila pikërisht për shkak se nuk ka kur farë mbështetje, qëndron dhe ndjehe se s'ka ku të shkoj, s'ka me se t'i mbaj vetën edhe kur ka dhe fëmijë më shumë akoma, gjen arsye për të qëndruar. Dhe ka dhe arsye të tjera që mendoj që lidhen me pasurin, sepse ju e dini që kur një çift shkon në divorc, fillimisht është ai divorci i çiftit, më pas nëse kanë dhe të mira materiale që i kanë vënë nga periudha kur janë martuar e pas, midis tyre ka edhe një proces që shkon për ndarjen e pasurisë. Shumë çifte pranojnë vetëm e vetëm që kjo pasuri mos shkoj drejt ndarjes, të qëndrojnë fiktivisht së bashku dhe të krijojnë atë kartolinën e rrem familjare. Por, cilat janë faktorët të cilët po i shtyjnë drejt radhëtis në këtë rast jo ndarjes çiftet? Mendoj se ndër arsye që i çojnë drejt radhëtis, në radhë të parë mendoj se zhgënjimi nga martesa, shumë të rinje të reja, shumë motra vëllezër tanët edhe miq të njohur tanët shkojnë drejt martesës me shpresën e madhe se aty do të gjejnë zgjidhje të gjithë farloj problemeve që kanë patur në jetën e tyre veç. Dhe kur shohin që institucioni martesës nuk i përmbush ato pritmëni që ata kishin më përpara, ndjej një farë zhgënjimi prej këtij institucioni dhe zbehet interesi. Por çfarë pritje nga martesa, çfarë pritje, me që ke komunikim base me grupe të caktuara, je sociologe me profesion? Po, pritje zakonisht janë të natyrës ekonomike, pra mendojnë, sidomos gjinia femërore, mendojnë se me martesën i zgjidhen të gjitha hallet e jetës së saj personale në familjen e origjinës, aq më tepër nëse ka qenë në kushte të shumë vështira ekonomike, e shikon martesën si një institucion që çdo njëri përgjithmonë varfrin të paralëkun dhe i jep pasaj një status po, e ama në fakt me që i përmendëm rrjetet sociale, në rrjetet sociale Dafina është një trend ku njerëzit duan të na tregohen për post të lumtur edhe shumë të pasur. Po, në bazë këtu rritet ai presioni për gjetur më pas shpëtimin përmes një martese dhe për të siguruar një jetë. Unë po mendoj parë këtë. Unë po mendoj që për kushte ekonomike bile na kemi shumë çifte që kanë pasuni shumë të madhe dhe tradhtojnë edhe vazhdojnë me jetu bashkë. Edhe vazhdojnë me jetu bashkë. Po ti the se je tradhtu, je edhe bukur e ke edhe punën tënde. Çka të bëni me u tradhtu? A ke mendu ndër herë? Unë më të tregu. Unë më të tregu ona. Po çka mendon ti? Çfarë janë ata faktorë që kanë ndikuar për këtë ide? Nuk e di, unë mendoj që një njerëz që rën, mashtran, tratën, edhe braktisë. Po, që s'po më kujtohet. Ajo është, menoj që është një hipokrit.
dhe është i lindën. Dhe nuk mund është ti as kërkosh me këthy në diçka që ai nuk është. Pra, si pasi është faktori kryesor është vetë personaliteti. Vetë personaliteti i tina është, për shembull, na njohim shumë moshkoj që dalin me shumë femna, sepse ata e kanë të natyrës, është i lindun, ashtu, dhe nuk, dhe e ka një femën shumë të mirë, e ka një femën shumë të bukur që nështa krejt e këshyrim, po aji nuk është i knaqen me. Po, a kemi rast të tila dhe të gratë? Po, sigurisht, ashtu, nuk muna me union feministe, po jo deri në aty që nuk ban me po, në fakt, në anën tjetër, Rovena ka edhe me qeset shose e besimtare dhe voçme dhe duhet ditur që gjithmonë institucionet fetare luftojnë për mbajtjen e familjes, ma dje kanë mision qëndror që familjen të mbajnë të shëndetshme, patrazira. Por ka sot imam të caktuar, hoxhallar të caktuar, apo gratë të cilat merën me fen dhe proklamojnë idejnë që burri duhet ketë më shumë grasë një. Unë doja të lidhja më fillimisht me këngëtaren dhe një mirënjohër, Dafinën. Ajo që unë, ajo e cilësoj një fakt shumë të rëndësishëm. Do më thënë, ka rase që ka një zonjë shumë të mirë në krah, por nuk funksionon familja. Pse nuk funksionon familja? Sepse ka humbur shenjtëria familjes. Pra, nëse më parë, ose disa personalitete, disa familjar e konsiderojnë familjen e shenjtë, ka disa të tjerë të cilët nuk e konsiderojnë shenjtë, e konsiderojnë si të mirëqenë. E kam aty që më pretë në çdo moment, pavarësisht çfarë bëjon. Problemi parë kryesor në mendoj që ka humbur shenjtëria familjes. Familja jonë duhet konsiderohet gjithmonë e shenjtë. Do më thonë që neve ka arrit një kohë që ne vendosim shoqërinë para familjes, vendosim interesat e karrierës para familjes, vendosim disa synime që në fund qoftë edhe rrjetet sociale, sikur si përmendëm. Arsyeja është sepse ne po vendosim gjithçka përpara familjes, deri kur ne vendosim, bëjmë kompromise me familjen, sigurisht që shkatërrohet familja. Ato që mbajnë një familje të qëndrueshme, në perspektivën time janë gratë që japin shumë investim në familje, janë gratë ato që mundohen shumë, ato e vendosin familjen përpara çdo gjëje. Pra, kemi edhe gratë të cilat janë karrierë, në momente të caktuar bëjnë edhe një pauzë të karrierës tyre. Domethënë pa pushojnë sepse e shohin që fëmia apo bashorti apo jeta e tyre martësore ka nevojë për një përkushtim të shtuar të tyre. Po qëndrimi juaj ndaj njerëzve, sidomos fetar në këtë rast që proklamojnë idejnë që burri mund të ketë më shumë se një grua? Unë jam avokate, s'muj me pranu diçka të tillë, sepse kjo është ndaluar me ligj. Domethënë, në momenti që ne jemi në këtë sistem drejtësie, të cilët ty në të ndalon poligamin, s'kemi çfarë diskutoj më shumë. A ka kultura tilla, a ka diskutime tilla, ka diskutime tilla. Këtu tani kalon një diskutim shumë i thellë që mund të hapet një temë veçantë për shkak sepse cilat janë faktorët, cilat janë arsyet. Përveç fetarëve, a ka jo fetar që ka martesa paralele? Sigurisht që ka martesa ose lidhje paralele, ose bashkëtesa paralele, që bashkëtojnë me dy ose më shumë partnere paralel. Ka. Kjo është një problem që ne e kemi që duhet me trajtu si nga aspekti institucional ashtu dhe nga aspekti fetar. Por, aktualisht, ligje ndalon një çështje tillë, ne e kemi një sistem i cili është martesa mes një burri dhe gruje dhe jo një sistem tjetër të martesës. Derisa ne e mbajmë atë funksionin e familjes, atëhere duhet i vëmë shumë rëndësi familjes edhe të japim fokusin kryesor. Një nga arsyet tjera të cilët sigurisht nuk u përmend pak më parë, pse tradhtojnë edhe pse kanë një